punë e gati, tash se kena me fun kamir, rejni mirë pa, ka po, këpëtan, rejni mirë pa, edhe përsina, bon shtjellës na një nanë të funër duke, mi që po. Bujim në fuvëlloj. Fuvëlloj, që është moj edhe këto, këto se na duhet kjo. Me që dure ka pakse. Me që dure, kur t'ljohet. Kur gusë dhe loj krema ljohet, po pështetëm ton, ka pak. Që të mu pështetë, pa që është që, shuj se po ja nisim. Keshi pa keshi. Kishe me demek në ina të njumë tërburë, me demek në ukënë. Përshëndetje, kajtëve si puna shef një këtu prej tigre të shonit, midis bon shtjela zbot. Bon shtjela është jetë. Bon shtjela... A? Kuvalloj, që është to? Kuvalloj, që është to? Që është to, bravo, që është to? Skopa ma u shtjel. Skopa ma u shtjel, bos nuk ka njët. I përshëndesim krejt ata që përna ndjekin, ba u shtjelista e që jënë me shumic, e që neve në njekin këtu në përmet televizionit, për shdo janë bos në kjurin. Kuvalloj. Kuvalloj, normal. I përshëndesim krejt, jurujmë gëzuar fesat, i shola jau ka një urlop gilsin, i shola jau ka një urlop gilsin. Shola, shola, mëre, kismet, ja vdojnë, shola. Ha, kismet, ja vdojnë. Po valoj, valoj të shefa si kanë pagu në vishneshe. Ha, s'ko dhe, s'ku funim ta shma e ka mje. I, s'bon me fun, i përshet, na e kina shefin e mirë. Po valoj, në dënë, valoj, shumë në dënë. Po sharëp, në dënë. Vi duar të kini për shefin, se i shola mos puna rritë. Në ka dhonë 3 ja, fin tak në e ka dhonë gjizme. I kënë është i tratë, 0-0 km t'i këshën bosë. 0-0 km, qëllë. I përshëndesim krejt bocë, i urujmë gëzuar fjesat, në kena me ordë për poshim, kena me ordë, këshërë bëna një nëjë së gjokë, nëjë të rshri, shka keni me në nëjë, sa pa gati se në me nëzisë për prezim, bëtë se kur po vjenë që kjo ditë për me orë shku në Kosovë. O, vëllo, e kina... E shpes me shline. Ha, t'i shka, t'i shka me gjimi, shola, drunë, për bojë, shola. Shola, për vëllo. I përshëndesim, këto e në gjeni, këta janë figurat njëfshme për publikun shqiptar, kjo është deputet Kacinja, si u konë të partija bërë shtjeles, edhe ja ulojmë edhe një mesaj krejtve në Kosovë, ka për një bëdzëbën e që koalicijën se në keni lodhë. Në keni lodhë, jo Albini, jo Isa, jo Presidenti, jo Kërbamin e do, ka për botë se marrën për zënat i këshyrën e për Facebooka. Marrën për zënat botë i këshyrën lojmet. Shkojnë atë lodhën prej bërë shtjeles të shpija. Të fritë mësabon koalicioni edhe hish. Mësabon koalicioni edhe hish, hamomin tem. Sen nuk hish. I kur gjoni për botë? Sen. Sen nuk botë. I na protestojnë botë. Të Uvalo, as viti ri nuk ka marrë. Ose po një koalicioni nëse na partija pa ushtjellës nuk bina pare me veti. Ose po një koalicioni nëse në kur t'vina në dëgon nuk kena me aja pas një polizja atë një sen. Uvalo, që pa lypin ja një qokolat, ja maskini ja, sëk, ja... Hiq, hamomin kena me aja, që? Po një koalicioni. Da është milon. Ne që i përshëndesim krejt, e ta është rrëndë në kohti, kalëzën e njërë shka do me qunë Kosovëti. Valoj në Kosovë, kjo shme do me qunë i kacin si vjetë. Kacin? Kacin? Valoj. Ja, bre! Valoj një kacin. Për shka bo që do me qunë kacin? Një kacin vë do me qunë bovët, valoj, se vjetë, në unë amordzohë edhe, thësht, në borën e ta hik, ato se dy vjetë, aro, dy herë në zuzë bëllës, e prishim e midis me krejt Marova. Uuu, të pas ka rëzun e ura. Po, valoj. E tash përdo mja qu kacin me pasru borën, a? Mja qu kacin me hik, me pasru me Balkane, me shkollë, mja në qilu dhe neonës. Bravo, bravo. Qërë bas që shme nënë për neonën, a? Po, valoj. Halal të abon zuti. Se janë në i spes, pa të pashkan me në morë për... Po, shashto. Stup me shme në pjeka, ja. Shashto, bravo, shumë mirë, bravo. Qështu Albanir do shme kodë me nënë për neonën. E ti, a ki me thonë në i dishka për publikun shqiptar? Për publikun shqiptar, shalla zuti e banë mirë. Aha, ves mirë me bonën. Inshallah. Inshallah. E diçka tjetër? Çka më thon, ves mirë inshallah bot. Zoti e bën mirë inshallah. Ai inshallah e bën mirë. Hajde inshallah e bën mirë. Inshallah, po valloj mirë. E këtu e kena edhe deputet Kronin, i cili është i ri, ka sonë ka ardhur puntoi i ri se ky veç me punë. E diçka do me qen Kosovë. Unë do me qen Portogalla. Për shkama, e? I për donë, e? Ja, bre! Për shkama, ka vatë donët! Po më punë vlavi në ambulant. Në ambulant, punë në vlavi, ja, bre! Shënë vlavi në doktor. Thanë që s'kim donë, për mi i këtë dhamë, e thanë, a mi bjeni për donët, bo shtilës.
Shriko boss, dentisti, ka thonë, donat bo shtjellës. O, donat ka ly. Ja, bre, e ku të punjën vlave ty? Malishev në apodon. Malishev? Malishev, shriko boss, Malisheva, ty një hirk dhëmët me donat bo shtjellës. Gjermonijës. Bravo, boss, shifar teknologjie, e ku kanë rej boss, Malisheva, votër intelektualizmi, boss, i duar të roknit e boss, Malisheva, bravo. Bravo, boss, qërë. E dikona, dënë kënë me përshëndet, baso? I përshëndes, tonë ata, bravo, shë qëjnë. Bravo. I përshëndes, ata shë ata shë qëjnë televizionin Irbin Albaner. Bravo, bravo, qërë Albaner, bravo, bravo. I përshëndesin ty, se ti na kemo përkroje, na ke qitë në kamera, në televizione, edhe... Moje shëto, moje. Hadet pullë t'i shtu. Rëp. Sa kujtu për të i sa të kërëpush më nasit. Bravo. E edhe të i nasit edhe e shruhojnë tash të jatë në Kosovë se shka hikin. Bravo. Bravo, bo, qërë. Qërë i Malishajeve, si shëtim. Bravo. Bravo. E ti a ki me përshëndet, dikon? Valla, une me përshëndet, vish gru, une përshëndes. Edhe i uraj një vit mët i shalla mët mirë se pamërzitën, bre. Ti i gërë shumë pamërzitën. Ja, bre, se ti gërë të orë. Ju, valojnë Kosovë edhe pamërzitën për mu. Për ditë në Viber, pa duhet me fullin kamirë me tona kësham, pa kallë. Në kile unë vetë, në kile unë vetë, tu, valojnë. Ja, besoj, bo. Po, sharëp, ta besoj edhe ty. E përshëndesim edhe grune e ti kolegës. Mos të mërzitë. Inshalla mos ta ndinj. Inshalla vjen më shpejt. Inshalla të vjen më shpejt, po ti inshalla edhe ti shkon sa më shpejt atje. E ja hek pa kamollin e mërzinë se i vin edhe kojshin ato kallzojnë që shpuk njoshin me burrat vete. E ti po po çashtot kismet edhe jem shot mirë prej. Je përgatit mirë. Prej kondicionit jem kogja mirë kismet na. Atje kokë shka foli ku shkojmë na. O po, çashto, bravo boss, duhet me kallzojnë i bosh tiellës. Ku shkojsh atje? Mi kryj krejt borgjet, shka ti ka shkru aty. Mi leo borgjet, në sa drunge borgjet, të grunge e gjithë ka. E ne se dashrën dhe mi shikus, prej matë mirëve, prej tigrave të bau shtjeles, ju përshëndesim edhe gëzuar festat, gëzuar viti ri, i sholla po shem të marë, i sholla shefat në rritin ma shumë rrugat. I sholla, loj, po, loj, kismet të nashën a rritin, pritët. Kismet, me kismet, ne që jem ka presim që s'nisa vjetë që shtu po s'kader. I përshëndesim krejt, vizin Albaner prej ba ushtjeles, ju dujna shumë. Shumë. Shumë, i sholla bohet mirë. I sholla bohet mirë, e bazut i mirë si vjetë. Bravo. Mëtë është viti mirë 2020-a, Shalla është maj mirë si kjo, se mirë a kanë si jetë sa kanë keqë, për në mëtë, shalla dhe i plonë manatë. I shalla, i shalla, i shalla, shumë mirë ti folë, bravo, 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 bravo. A ke mirë si ure? Oooo, që tash kena folë shumë, nëllë një ka mirë atash, a i nëllë ka mirë, bravo, shumë mirë. Shumë dhe? Po, bravo, haa.